Kryetari i Bashkisë së Vlorës së bashku me këshilltarët bashkiak kanë pritur në bashkimin e qytetit një delegacion nga qyteti Boholdit në Gjermani. Të përbërë prej zëvendës kryetarit të Bashkisë së Boholdit Reiner Bones, këshilltarët bashkiak në bashkinë e Boholdit si dhe personalitetet e jetës politike të Boholdit në Gjermani. Për kryetarin e Bashkisë së Vlorës Dritan Leli, vizita e sot me delegacionin nga Boholdi është tregues i vazhdimësisë së marrëdhënies së shkëlqyer midis dy qyteteve, e cila konsolidon njëkohësisht dhe në marrëdhënien e Shqipërisë me Europën njëkohësisht. Në radhë të parë duhet të falenderoj zotin Reiner Bones, i cili është zëvendës kryetari i Bashkisë së Boholdit, që ka ardhur këtu për të zëvendësuar kryetari i bashkisë, i cili për arsye shëndetësore nuk ka mundur që të bëhet pjesë e këtij takimi. Kështu që zoti Bones, unë duhet ju falenderoj shumë për prezencën tuaj sot në qytetin e bukur të Vlorës. Ju falenderoj që me përpjekjen e jashtëzakonshme të anduenës dhe të gjithë miqve të komunitetit shqiptar atje, si vazhdimësi e bashkëpunimit të deritanishëm, të jemi sot këtu për të nënshkruar të gjithë së bashku një marrëveshje bashkëpunimi dhe binjakëzimi, do të thosha, midis Bashkisë së Boholdit dhe Bashkisë Vlorës. Shumë nga gazetarët e qytetit kujtojnë që në verën e shkuar, anduena bashkë me një grup të rinjsh nga qyteti i Boholdit dhe nga komuniteti shqiptar i banorëve të atijshëm vizitoi Vlorën dhe ne kemi bërë të gjithë së bashku një vizitë në qytet dhe ata ishin si ambasadorët e parë të këtij bashkëpunimi. Dhe unë mendoj se ambasador më të mirë se sa fëmijët, se sa të rinjt, nuk besoj se mund të kishte për këtë bashkëpunim të ardhshëm që ne duam të krijojmë së bashku. Sepse në fund fare fëmijët dhe të rinjt janë ata për cilët ne punojmë, janë e ardhmja që konsolidon marrëdhënien dypalëshe, por njëkohësisht konsolidon atë marrëdhënie të fortë të Shqipërisë me Europën, atë që të gjithë ne shqiptarët jemi duke ëndërruar dhe pritur. Për nënkryetarin e Bashkisë së Boholdit, Reiner Bones, është një kënaqësi e veçantë të vizitoj Vlorën si dhe të lidh një marrëveshje binjakëzimi midis qytetit të Boholdit dhe Vlorës, pasi të dy qytetet kanë shumë të përbashkëta me njëra tjetrën dhe mbi të gjitha e duan njëra tjetrën. Një shenjë pozitive kjo që të çon drejt së ardhmes më afër njëri tjetrit dhe më të ndritur. Ti shtat Bohold. Në gjithashtu ju reflektoj edhe për shëndetje dhe për zemër të kryetarit të bashkisë zotë një Beloj, cili për fatë e kejtë vetëm të tipë në parë usmorë dhe nuk mundet të vinte. Qyteti i Boholdit është shumë i lumtur që ky është qyteti që keni zgjedhur dhe ju për të filluar një partneritet të cilin shpresojmë që do ta fillojmë. Unë mund t'ja konfirmoj edhe pa para akoma shumë nga qyteti, vetëm kjo pjesa sa hymë në qytet erdhën dhe këtu ju keni të drejtë është një qytet i mrekullueshëm. Si pas ligjit Gjerman, po si pas dhe eksperiencës që neve kemi, partneriteti mes qyteteve jetohen dhe kryohen vetëm në qoftë se qytetarët atyre qyteteve duan këtë gjë. Dhe prandaj unë kam kënaqësinë që sot juftoj ju dhe përmesuesit e këshillit të qytetit në një delegacion për të na vizituar edhe ne në Bohol së shpejtë. Zyrat tona respektive sigurisht do merren me detajet e programit, por ne kemi një plan në mendje. Edhe për ne është jashtëzakonisht e rëndësishme që ky bashkëpunim të nisë me fëmijët, me të ardhmen, dhe për këtë kemi dy ftesa për dy grupe të rinj, njëri nga shkolla e muzikës, për cilën do flasim më shpejt, edhe më në detaj dhe një në Korrik, në kampin veror ndërkombëtar që bëhet në qytetin e Boholdit. Dhe pikërisht në përfundim të kësaj vizite, ne do të dëshirojmë që ju kur të vini të fokusohemi në ato tema të cilat do të identifikojmë këtu dhe ta konkurrojmë këtë edhe me një letër me dokument zyrtar me marrëveshje zyrtare. Përsoj me shumë pozitivizëm ftesën tuaj për të bërë pjesë një delegacion nga Vlora, ku kam shumë qef që të marrë dhe gazetarët e qytetit tim, sepse janë pjesa promovuese e çdo vepre të mirë që ne përpiqemi të tregojmë së bashku. Vlora është shndëruar tani më në vitet e fundit fal investimeve të rëndësishme të infrastrukturës në një nga destinacionet më të rëndësishme të turizmit shqiptar, kështu që unë dhe vlerësoj ftesën tuaj, absolutisht jap mbështetjen time për të bërë pjesë e këtij aktiviteti. Shpresoj që koronavirus të ketë filluar që t'i bëj njerëzit me më shumë shpresë, nëse do jetë gjatë periudhës së verës, unë si doktor them që situata duhet të jetë më e mirë, kështu që shpresojmë që të jemi aty dhe nga aty të fillojmë një bashkëpunim serioz. Ashtu si që unë besoj fort që bashkëpunimi midis qeverisë shqiptare dhe qeverisë gjermane ka qenë në nivellet më të kënaqshme të mundshme të gjithë viteve të fundit. Mund të them duke me shumë krenari që projektet në më të rëndësishmet që ne kemi
realizuar në Bashkinë e Vlorës kanë qenë falë një mbështetje të fortë dhe të madhe të qeverisë gjermane dhe duke u përfaqësuar nga KfW, nga Banka Gjermane për zhvillim, e cila ka qenë suport i madh i ndryshimeve të rëndësishme të infrastrukturës në qytet dhe vazhdojmë të kemi projekte të reja. Kështu që mendoj që vlen në emër të qytetarëve të Vlorës një falënderim për qeverinë gjermane dhe sigurisht një falënderim për Bashkinë e Boholtit që mendoi që të zgjedh në Shqipëri Bashkinë e Vlorës dhe të gjithë së bashku të çojmë në një nivel tjetër marrëdhëniet midis dy vendeve tona. Kjo është një gjë që ne e respektojmë me rigorozitet dhe sigurisht kemi një vëmendje të veçantë që përfaqësimi i zonjave në të gjitha nivelet e vendimarrjes të jetë prezent dhe të jetë një orientim i rëndësishëm për të ardhmen. Në përfundimin e takimit është nënshkruar marrëveshja e bashkëpunimit midis Bashkisë së Vlorës dhe asaj të Boholdit, teksa në shenjë mirënjohje një delegacion nga Vlora është ftuar të marrë pjesë në vizita zyrtare në Bashkinë e Boholdit së shpejti. Sa un kam sjellur një libër të veçantë, i cili është financuar nga UNDP. Është thesari të dy deteve. Është një nga ato karakteristikat që Vlora si qyteti i jugut të Shqipërisë është qyteti ku ndahen kufit midis detit Adriatik dhe detit Jon. Tu ka shumë informacion për sa i përket turizmit detar, bukurive natyrore dhe çdo gjë tjetër që Vlora ka si aset turistike, plazhet e mrekullueshme që janë unike, fantastike dhe njëkohësisht pjesë të rëndësishme të historisë së qytetit. Kështu që unë jo pa qëllim zgjodha fikërisht këtë libër për t'ju bërë prezant si një nga ato asetet natyrore që ne kemi. Që ka ardhur si rezultat një bashkëpunimi të rëndësishëm midis institucioneve shqiptare me financimin e UNDP-s, studim në fund të cilit u vendos që parku që zona e rëndësishme midis gadishullit Karabrunit e rreth ishullit Sazanit të bëhet një park natyror i mbrojtur. Kështu që ajo që mund ju reklamoni qytetarëve tuaj që kanë dëshirë dhe kuriozitet të vizitojnë Shqipërinë, është që mund t'ju themi që në Vlorë ekzistojnë dy parke natyrore, të cilat janë në mbrojtjen e të gjithë faktorëve, po sigurisht në mbrojtjen e qytetarëve të Vlorës.